A është dikur sot për herë të parë? Jo, mirë. Le të ngrihemi në këmbë, të shkojmë përpara Zotit. Të shkojmë me gjithë zemër, të bekojmë emrin e Tij dhe të kërkojmë prezencën e Tij që të na flasë sot edhe. Ndërsa adhurojmë vërtet të na zbulojë veten e Tij, sa i madh që është. Le të lutemi. Ati dashur Perëndi, faleminderit Zot Perëndi për këtë orë, Perëndi për këtë ditë Zot, faleminderit për këtë dhuratë që vjen prej Teje Zot. Që mund të mblidhemi së bashku, Perëndi, dhe të gëzohemi në prezencën Tënde, Zot. Jetojmë në kohra të trazuara, Perëndi, vërtet mjaft ndryshe, Perëndi, nga sa jemi mësuar, Zot. Por Ti je po i njëjti, Perëndi, dhe dashuria jote, Perëndi, mbetet po njësoj, Zot. Edhe plani yt, Perëndi, ngelet i njëjtë, Perëndi. Ti dëshiron që sa më shumë njerëz, Perëndi, të arrijnë njohjen së të vërtetës, edhe të pranojnë, Perëndi, Jezus Krishtin si Zot dhe Shpëtimtar. Faleminderit, Perëndi, që na ke besuar ne, Perëndi, këtë plan, Perëndi, këtë lajm të mrekullueshëm, Zot, ta shpallim, Zot. O Zot, vërtet na ndihmo, Perëndi, na beko, Zot. Edhe na përdor gjatë këtyre ditëve, Zot, Perëndi. Faleminderit, Perëndi, që na mbledh së bashku, Zot, që ta adhurojmë Ty, Zot, të shpallim mirësinë Tënde, dashurinë Tënde, Zot. Edhe të gëzohemi, të inkurajohemi me njëri tjetrin, Zot, sepse Ti na ke shpëtuar, Zot. Faleminderit, Perëndi. Bekoj, Perëndi, dhe vëllezër dhe motrat që nuk janë këtu mes nesh tani, Perëndi, por na dëgjojnë, Perëndi, përmjet medias, Zot, Perëndi. Faleminderit që na ke bërë një trup, Zot. Edhe në ditë të gjithë së bashku do të jemi përpara Teje, Zot. Mira, mira, Perëndi, që janë përpara Teje duke të adhuruar Ty, Zot. Faleminderit, Zot, për atë ditë. Lutemi të lartësojmë, Zot Jezus, në emrin Tënd të çmuar.
ulini. Po kemi kohën në ofrimën e Sellezi bëhen gati. Kemi dikush që është për të parë, ndoshta s'pat mundësi t'i uroni mesardhjen, dikush që është për të parë sot. Familjen e Perëndis. Edhe ja sot në fakt do të shohim diçka shumë të rëndësishme për jetën tonë dhe unë do doja që ky mesazh, vëllezër motra, të hyjë brenda zemrës tonë sipas dëshirës Perëndis. Ne dimë që Zoti gjithmonë ka fjalën e Tij e cila ka vlerë, e cila motivon, na nxit, na shtyn që ne të shërbejmë Zotit. Mesazhi i sotshëm ka lidhje të drejtë për drejtë me atë që ne kemi së bashku, e cila është dëshmia e jetës tonë. Atëre, sot dua që të lexoj pikë së pari nga Kolosianët, letra e Kolosianëve, kapitulli 3, fillojmë në vargun 17, deri në kapitullin 4, edhe vargu i parë. Dhe çdo gjë që të bëni, me fjalë a me vepër, ti bëni në emër të Zotit Jezus, duke falënderuar nëpërmjet Tij Perëndin atë. Ju gratë, jeni të nënshtruara burrave tuaj, ashtu si ka hije në Zotin. Ju burrat, duajini gratë tuaja dhe mos u bëni të hidhur ndaj tyre. Ju bindur një prindërve në çdo gjë, sepse kjo është e pëlqyeshme për Zotin.
Ju etër mos provokoni përzemërim bijtë tuaj që të mos i lëshoj zemra. Ju shërbëtor binduni në çdo gjë zotërinjve tuaj sipas mishit, duke u shërbyer jo përpara syve, si ata që duan të pëlqejnë njerëzve, por me thjeshtësinë e zemrës, duke druajtur Perëndin. Dhe çdo gjë që të bëni, bëjeni prej shpirtit, si për Zotin dhe jo për njerëzit, duke ditur se nga Zoti do të merrni shpërblimin e trashëgimisë, sepse ju i shërbeni Zotit Krisht. Por ai që punon padrejtësisht do të marrë shpagimin për gjërat padrejta që ka bërë dhe nuk do të ketë anësi. Zotrinj, jepuni shërbëtorëve që është e drejtë dhe sa u takon, duke ditur se ju dhe ju keni një Zot në qiell. Le të lutemi bashkë. Atë i dashur, faleminderit për këtë mëngjes. Lutemi Zot që zemrat tona sot të pranojnë fjalën tënde ashtu siç është. Na fol edhe na mëso. Ne të duam dhe lutemi në emrin tënd, Zot Jezus. Amen. Një nga problemet më të mëdha që vjetre në shekullin e 21, ju do të thoni pse vetëm në shekullin e 21, nuk është vetëm në shekullin e 21, por ne jetojmë në këtë shekull, janë pikërisht marrëdhëniet njerëzore. Ne nuk merremi vesh me njëri tjetrin, dhe ky është një fakt. Kjo është në rangun shtetëror, shtetet mezi merren vesh me njëri tjetrin. Kjo është e vërtetë në brenda një shteti të caktuar, gjithashtu ne nuk merremi vesh qytetet me qytetet, për shembull midis fshatrave, apo jo, në komunitet më të ngusht, madje, edhe në lagje, edhe në përpallate. Dakor, të kemi shumë të vështirë, ndo njëre kemi të vështirë që të merremi vesh me njëri tjetrin brënda kishës. Prandaj, apostulli Paul flet këtu në kontekst për marrëdhëniet. Edhe kjo është diçka shumë e rëndësishme. Duhet kuptojmë së pari, vëllezër motra, atë që pam në javën që kaloi, që derisa paqja e Perëndisë të mbretërojë në zemrat tona, ne nuk do të kemi mundësi që të kemi marrëdhënie të shëndetshme, efektive. Apostulli Paul që në fillim të kapitullit 3 të letrës Kolosianëve thotë: "Keni në mend gjërat që janë lart, kërkoni ato gjëra që janë lart. Zhvishni njeriu e vjetër, vishni njeriu e ri." Edhe madje vazhdon edhe thotë edhe më poshtë për shembull që paqja e Perëndisë të mbretërojë në zemrat tuaja. Fjala e Perëndisë të banojë në ju me gjithë begatinë e saj. Pastaj thotë: "Lavdërimi Perëndis të përshkoj jetën tuaj." Edhe pikërisht në këtë kontekst, a i fletë për marrëdhëniet. Do të thotë që në qovë se ne nuk kemi një jetë totalisht të dorëzuar ndaj Zotit. Nuk mund të kemi marrëdhënie të shëndetshme, marrëdhënie njerëzore të shëndetshme, marrëdhënie efektive, marrëdhënie të vërteta që funksionojnë. Vërtet mund të lexojmë librat krishterë në lidhje me marrëdhëniet apo jo, në lidhje me martesën, familjen, rritjen e fëmijëve. Libra që kanë lidhje me marrëdhëniet njerëzore, në lidhje me sjelljen, me jetën në punë apo në shkollë apo kudo qoftë. Njerëzit janë në kërkim të formulave, janë në kërkim të gjërave magjike, të recetave se si mund të funksionojë një marrëdhënie, po vjen re, një marrëdhënie e shëndetshme funksionale. Për nesit krishter, flas, për nesit krishter bazohet totalisht tek nënshtrimi ndaj Krishtit. Tek një marrëdhënie e gjallë, vitale, e përditshme me Zotin Jezu Krisht. Në këtë mënyrë marrëdhëniet do të jenë funksionale. Çdo gjë tjetër do të mbetet në nivelin e një teknike, por jo funksionim ashtu si Zotit i pëlqen. Do t'ju marr një shembull në lidhje me jetën tonë si besimtar, po lidhet me jetën që ne jetojmë dhe në fushën e sportit, sidomos kjo është ajo që sidomos burrave, dakord, u bën përshtypje. Por sot, për shembull, gjendja e sportit profesionist ka ndryshuar në mënyrë dramatike gjatë dekadave të fundit. Ne dimë që një lojtar luan me skuadrën e tij të vendlidhjes për një numër vitesh, edhe pastaj shkon në një skuadër tjetër. Sigurisht që ata që janë me skuadrën e tyre të vendlindjes dëshirojnë që skuadra e tyre të fitojë. Mirpo e duan një lojtar kur ai është me ta në skuadrën e tyre dhe kur një skuadër tjetër i ofron një shumë më të madhe të hollash. Atëherë ata urrejnë këtë lojtar, pse iku? Po pse? Thjesht sepse ndryshoi fanelën, ndryshoi rrobat. Njerëzit sot në fakt logon e vlerësojnë shumë, dukjen, reklamën. Edhe në krishterim vjetre kjo gjë, për shembull, besimtarë që
lavdi Zotit që i kanë edhe i përdorin, por ndoshta nuk është reklama e vërtet, varse me kryq apo bluza, me logo të veçanta, me vargje nga Bibla. Kryesisht në Perëndim më e zhvilluar kjo ky lloj biznesi në lidhje me makinat, bën shenja të ndryshme apo të krishtera, njerëzit përdorin një lloj veshje të caktuar. Po a është reklama e vërtet? A e miraton Zoti realisht një gjë të tillë? Nuk po them që është e gabuar kjo gjë. Por reklama e vërtet, vëllezër motra, ka lidhje me jetën. Edhe në fakt Zoti dëshiron një lloj reklame nga jeta jonë. Çfarë duhet të them në lidhje me këtë? Ato pikërisht që Pali flet këtu, pasi flet për marrëdhënien me Zotin, ai thot dhe çdo gjë që ta bëni, vini re me vëmendje. Me fjalë a me vepër, ti bëni në emër të Zotit Jezus, duke falëndëruar nëpërmjet ti Perëndinat. Ju gratë jini të nënshtruara burrave tuaj, ashtu si u ka hije në Zotin. Ju burra duajini gratë tuaja dhe mos u bëni të hidhur ndaj tyre. Ju binduni prindërve në çdo gjë, sepse kjo është e pëlqyeshme për Zotin. Ju etër mos provokoni për zemrim bijtë tuaj, që të mos i lëshoj zemra. Ju shërbëtor binduni në çdo gjë zotrive tuaj sipas mishit, duke u shërbyer jo përpara syve, si ata që duan të pëlqejnë njerëzve, por me thjeshtinë e zemrës, duke druajtur Perëndin. Ne jemi këtu që ti bëjmë gjërat në emër të Zotit. E ne duhet kemi identitetin e vërtet. Përmunda pak çështjen e reklamës, për shembull, gjithkush ka veshje që i identifikon ata me dikë. Dakor, edhe këtu në Shqipëri, po gjithandej në botë, kjo është një vërtet, njerëz që veshin veshje të ndryshme sportive, Adidas, Puma. Dakor, kanë logot e tyre dhe kemi Zara apo çiko, nuk duhet të bëj reklam ndonjë prej markave që kemi këtu, Massimo Dutti apo firma tjera që i kemi këtu, të cilët njerëzit i veshin veshjet e tyre dhe në të vërtetë ka njerëz që u kushtojnë kaq vëmendje këtyre sa që duan patjetër që të kenë një logo. Edhe bëhen si reklama lëvizëse të këtyre kompanive të modës, trendy. Në fakt Zoti po thotë që çdo gjë që ne bëjmë, ne mbajmë në çdo gjë që ne bëjmë, ne mbajmë emrin e Tij. Lexojmë në këto vargje, shikoni pak vargun aty. Në emër të Zotit, çdo gjë që e bëjmë. Do të thotë që Zoti duhet marrë gjithë lavdin. Njerëzit duhet të shohin që i vetmi shpjegim për jetën e një krishteri është Jezu Krishti. E kam fjalën për realitetin frymëror. Për atë reklam të vërtet që bën jeta jonë, vëllezër motra, ne jemi një dëshmi e gjallë e realitetit të Perëndisë. Kjo është reklama e vërtet që ne i bëjmë emrit të Krishtit me jetën tonë. Edhe kjo në fushën e marrëdhënieve. Prandaj po flasim sot për dëshminë e jetës. Cila është dëshmia e jetës? Edhe është një dëshmi e cila jetohet. Manifestohet edhe u tregon njerëzve se cilët jemi ne në të vërtetë. Edhe Zoti e dëshiron këtë reklam në disa fusha specifike, së pari nga jeta në martesë. Si thot ai, ju gratë jini të nënshtruara burrave tuaja, më falni, ashtu si ka hije në Zotin. Vini re. A nuk folëm pak më përpara që nënshtrimi ndaj Zotit është baza e funksionimit të çdo marrëdhënie të shëndosh? Le të mos harrojmë gjë të tillë. Ky është një rregull universal, nuk është çështje inferioriteti. Është një parim i cili është i vërtet për funksionimin e çdo marrëdhënie. Edhe vini re për shembull tek Efezianëve, kapitulli 5, vargu 21 deri 24 është një pasazh paralel, aty thot në vargun 21, nënshtrojuni njëri tjetrit thot në frikën e Perëndisë, njëri tjetrit. Edhe thot ju gra nënshtrojuni burrave tuaja por si Zotit, thot sepse burri është kreu i gruas sikurse edhe Krishti kreu i kishës, dhe ai është shpëtimtari i trupit. Ashtu si kisha i nënshtrohet Krishtit, kështu edhe gratë nënshtrohen burrave të tyre në gjithçka. Edhe në vargun 21 është parimi çelës për çdo marrëdhënie njerëzore. Për çdo marrëdhënie njerëzore, dakord, këtu flitet në mënyrë eksplicite për gratë. Por nënshtrimi është çelësi i funksionimit të çdo marrëdhënie. Do të thotë dikush po si është e mundur një gjë të tillë? Në fakt edhe Krishti i nënshtrohet Perëndisë atë, për shembull te letra e parë Korintesve kapitulli 15, ai është Zoti, amen. E thot,
Dhe kur të ketë nënshtruar gjithçka, atëherë biri vet do t'i nënshtrohet atij që i nënshtroi gjithçka që Perëndia të jetë gjithçka në të gjithë. Interesant, si flet Bibla për këtë është një shembull i jashtëzakonshëm. Nuk tregon inferioritet, por tregon rregull, tregon strukturë që një marrëdhënie të funksionojë. Edhe ky është një fakt. Unë ju marr një shembull para 3 ditësh, po bisedoja me administratorin e pallatit, edhe ai thoshte që vërtet jam i shqetësuar që gjërat në pallat, në këtë pallat ku është kisha, të funksionojnë siç duhet. Mirë po, me ç'po shofta, secili prej njerëzve do që të jetë vetë administrator. Edhe nuk ka dakordsi. Ata duhet kuptojnë tha që ka autoritet, po ka edhe nënshtrim. Edhe njerëzit duhet bien dakord ta që ky pallat të mirëmbahet në komunitet. Edhe ky është parimi që asnjë marrëdhënie nuk funksionon nëse nuk ka nënshtrim. Dikush është në autoritet, dikush tjetër nënshtrohet. E njëjta gjë është në martesë, është një marrëdhënie tjetër. Ju grathot jeni të nënshtruara burrave tuaj. Ndryshon bindja nga nënshtrimi. Nënshtrimi është një qëndrim. Bindja ka lidhje me veprimet nga ana e jashtme. Po pse e bën Zoti një gjë të tillë? Pse e kërkon? Sepse kjo është reklama e vërtet në jetë. Kjo marrëdhënie midis burrit dhe gruas, në rastin konkret po ju drejtohet grave nëpërmjet apostullit Paul, portretizon marrëdhënien e kishës me Krishtin. Ne tregojmë se si duhet të sillet kisha me Krishtin. Me anë të një marrëdhënie të tillë. Jo vetëm si një kishë, po brenda familjes, burri me gruan. Edhe kjo është një vërtet. Atëre do të vjetre. Do të vjetre. Ju gra, le të marrë Zoti lavdin nga jeta juaj. Le të marrë Zoti lavdin nga jeta juaj. Vazhdojmë pak me burrat, sepse thotë ju burrat duajini gratë tuaj dhe mos u bëni të hidhur ndaj tyre, mos u bëni të hidhur ndaj tyre. Dashuria ka lidhje me zbatimin e fjalës Perëndisë. Dashuria është sakrificë. Gruaja ka vlerë. Dikush mund të thotë sa vlerë ka gruaja? Krishti vdiq për kishën. Në Bibël thuhet, ju burra, të Efezianët 5, duajini gratë tuaja, sikurse edhe Krishti deshi kishën dhe dha veten e tij për të. Dashuria është bindje ndaj fjalës Perëndisë. Nëse më doni, tha Jezusi, zbatoni urdhrimet e mia. Dhe burrat duhet i duan gratë të tyre në këtë kuptim që t'i japin jetën e tyre. Dëshirat e tyre t'i sakrifikojnë ndonjë diçka që dëshirojnë më tepër e lënë më njanë për të plotësuar nevojën e gruas. Dikush mund të thotë, po gruaja nuk më do. Duaje ti. Duaje, ajo ta kthen, duaje. Duajini gratë tuaja, thotë, interesant. Apostulli Paul, edhe s'ka të bëjë me emocione, s'ka të bëjë me ndjenja, portretizohet, është përsëri shëmbulltyra, portretizohet marrëdhënia e Krishtit me kishën. Është reklama e vërtetë. Që ka lidhje me jetën. Edhe kjo martesë do tjetë një gjë shumë e bukur, ose do tjetë një gjë e shëmtuar. E të mërshme. Letë marë Zoti lavdi nga jeta jonë. Ju bura, letë marë Zoti lavdi nga jeta jonë. Letë marë Zoti lavdi. Kjo është reklama e vërtetë. Me që po flasim për dëshminë e jetës. Kjo është reklama e vërtet. Dëshmia e jetës. Jo vetëm nga jeta në martesë, po nga familja jonë. Si thuhet, vazhdo në pasazh, apostulli Paul thotë, ju bindjuni prindërve në çdo gjë, sepse kjo është e pëlqyeshme për Zotin. Është gjë e dur për t'u bërë me fjalë të tjera. Edhe nuk thotë, ju nënshtrojuni prindërve. Bindjuni, sepse si mund t'i shpegosht e një 2, apo një 3, apo një 4 vjeçari në nështrimit. Nështrimi është i brëndshëm, nuk jam mëson dot, a i duhet të bindet. Do të vikohaj që do t'a mësoj se qëfar do të thotë në nështrohesh, nështrimi është nga brënda, bindja është nga jashtë. Fëmija duhet të bindet edhe kur nuk bie dakord nga brënda me prindin, sepse prindit di më shumë edhe i thot atë që duhet bëj,
e cila është më e mirë për të bërë edhe për fëmijën vet. Prandaj thot binduni. Është gjë e duhur për të bërë. Shembulli nga Jezusi vjen re, ai e vuri veten vullnetarisht nën bindje. Nën bindjen e prindërve të tij toksor, po them. Jezusi vjen re tek Luka kapitulli 2, vargu 51 edhe 52 thot, dhe ai zbriti bashkë me ta, sepse Jezusi kishte mbetur mbrapa, po ju kujtohet që ishte në tempull dhe duke biseduar me doktorët e ligjit, edhe ata habiteshin nga mënyra se si Jezusi fliste, komunikonte me ta. E ndërkohë që u kthyen Maria dhe Jozefi për ta marrë atë, ai zbriti bashkë me ta thot, erdhi në Nazaret dhe vjen re fjalën, u bindej atyre. Jezu Krishti u bindej atyre. Dhe ëma i ruante të gjitha këto fjalë në zemrën e saj dhe Jezusi rritej në urtësi dhe në shtat dhe në hir përpara Perëndisë dhe njerëzve. Çfarë dëshmie? Edhe kjo portretizon marrëdhënien e Perëndisë atë me ne, me bitë dhe bijat e tij. Kjo gjë duket në një familje të krishterë. Në qovë se fëmijet janë të bindur ndaj prindërve të tyre. Edhe kjo është dëshmia që ne japim botës, po flasim për dëshmin e jetës. Edhe dëshmia e jetës e dini si reflektohet, jo për mes kryqit në qafë, për mes bizilyqeve me logo nga Biblia dhe me vargje dhe me bluza të shkruara. Mirë, lavdi Zotit mund t'i mbajmë ato gjëra, por dëshmia dhe reklama e vërtet është për mes jetës. Për mes marrëdhënieve që ne kemi. Është një dëshmi e gjallë e jetës, që ne u tregojmë njerëzve që ja se si jemi, ja se çfarë ka bërë Krishti në jetën tonë. Kjo është marrëdhënia e vërtetë, që ne i transmetojmë botës. Edhe në lidhje me fëmijët dhe me prindrit, këtu portretizohet marrëdhënia jonë me Perëndinë. Do të vihet re, do të vihet re. Po nga ana tjetër ka diçka tjetër për prindrit. Zoti është i mirë, ai ka ekuilibër. Dakord, edhe thot ju etër, thot mos provokoni për zemrim bitë tuaj që të mos i lëshoj zemra. Vetë kontrol, prinder, vetë kontrol, u thot, ma ditë e Efezianët 6 edhe vargu 4, shikoni pasajin paralel dhe ju etër, ju prinder, për këtë e ka fjallin, sepse fjalla etër në Bibël nuk i referohet vetëm atyre që janë të vjetër në mosh edhe apo pleqve të kishës, po i referohet edhe prinderve, ju që jeni etër. Edhe thot, mos provokoni për zemrim fëmijët tuaj, por i rrisni, vinë re, në disiplinë dhe në këshill të Zotit. Kjo është fjala. Mos i provokoni për zemrim. Provokim është ajo fjala greke që do thot i nxit, i stimulon. Do me thënë, thot, mos u bërtisni fëmijëve tuaj, por më shumë mësojni. Mos kërkoni konfrontim, mos kërkoni luftë, betejë me ta. Mos u përpiqni të sillni armiqësi midis jush edhe fëmijëve. Mos e bëni një gjë të tillë, por më tepër mësojini ata. Edhe qëllimi nuk është hakmarrja, se zakonisht prindi nuk e përmban dot vetëm, është i madh, është i rritur. Por në qoftë se ne veprojmë nga hakmarrja për t'i dënuar fëmijët tanë, atëre ne nuk po motivohemi për t'i ndrequr ata dhe për t'i korrigjuar. Më tepër se sa të bërtasim, edhe të bërë marë misor, leti mësojmë ata. Në disiplin dhe këshill të Zotit. Edhe kjo është ekuilibri. Motivi dhe qëllimi duhet jetë ndreqja dhe korrigjimi. Ka mënyrat ndryshme se si bëhet një gjë tillë që në vogli, dhe më dhe në libri fjalëve të urta, ka mësime shumë të mira se si korrigjohet një fëmijë dhe edhe në lidhje me moshën, pastaj kuritet dhe pak më shumë. Por vini re ekuilibrin. Mësojni ata. Këshillojni ata. Edhe në disiplinë të Zotit, disiplina e Perëndisë, ja do të flasim edhe për këtë. Po ka edhe fëmijë të cilët janë të dekurajuar, të cilët e dinë që kurrë nuk mund ta kënaqin mamin dhe babin. Ata thonë, çfarë do që të bëj unë, mami dhe babi nuk kënaqet kurrë. Edhe fëmijë të tillë provokohen për zemrim. Edhe janë të dekurajuar. Edhe i lëshon zemra. I lëshon zemra.
i provokojmë përzemërim edhe kur jemi pasiv ndaj tyre. Kur ne i lëm të bëjnë çfarë të duan. Kjo do të thotë që nuk jemi të ndjeshëm ndaj tyre dhe u japim atë përshtypje që nuk duam t'ia dim për ta. Po nuk mund t'i lëm të bëjnë çfarë të duan. Duhet i themi jo, her pas herë. E kanë të nevojshme një gjithë të tjilë, vetëmja mënyrë nuk ka rrugë të shkurtra. Prandaj, vlezër motra, ne kemi nevoj që të kemi një marrëdhënie të gjallë personale me Zotin ton Jezu Krisht. Sa të nevojshme e kemi një gjithë të tjilë, që jetë ajon të jetë plotësisht e nënshtruar ndaj Zotit. E kam fjallën për ne, prindrit, për gjithë, pa diskutim. Leti duam ata dhe t'i rrisim në disiplinë dhe këshillë të Zotit, ashtu si thuhet, për fëmijët e kam fjallën. Kështu sillet edhe Zoti me ne. A duam të mësojmë ne se si të rrisim fëmijët, letë shikojmë se si Zoti na rrit ne. Dhe Zoti vërtet na disiplinon, por ama na do shumë. Na do shumë. Ashtu si jemi. Edhe nuk ka ndaluar ndonjëherë se na dashuri. Është kështu? Zoti është i mirë. Jo vetëm që ai e kërkon një dëshmi të tillë nga familja jonë, por nga jeta sociale. Vini re vargun e më poshtëm, thot Pali, ju shërbëtor bindjoni në çdo gjë zotërinjve tuaj sipas mishit. Duke u shërbyer jo përpara syve, si ata që duan të pëlqejnë njerëzve, por me thjeshtësinë e zemrës, duke druajtur Perëndin. Ktu kemi punëmarrësit, kemi dhe punëmarrësit, pra kemi edhe zotërinjt, punëdhënësit, po. Punëmarrësit duhet të binden punëdhënësve të tyre. Ky është rregulli për cilin Pali po flet në këtë pasazh. Perandoria Romake e kohës Palit, mendohet që në atë kohë mund të kishte rreth 120 milion banor. Edhe gati gjysma e këtyre banorve, që i bie sa, afërsisht, 60 milion, gati gjysma, mendohet që të kenë qënë sklever, shërbëtor. Edhe Pali, këshu është jeta, dhe akor, thjesht duhet pranuar, duhet shumë pranuar faktet. Kjo ishte jeta në atë kohë. Edhe Pali nuk po përpiqe që të bënte ndonjë revolucion social për të thënë sklevërve që ju duhet të ngrihenit, të përmbysni gjithë ata zotërinë tuaj, nuk e bën Pali në gjithë tjilë. Por Pali thotë kështu. Ju thotë, duhet jetoni në plotësinë e Krishtit, edhe në gjendjen që jeni. Mundeni. Ju mund të keni fitore në jetën tuaj edhe në gjendjen që jeni. Sepse është një vërtet e madhe që çdo njeri në një sens të qartë është sklavi diçkaje. Dakord, është sklavi diçkaje. Për shembull, Jezusi tek Ungjilli i Gjonit, kapitulli 8, thotë, kush bën mëkatin është sklavi mëkatit. Edhe çdo njeri në këtë kuptim, them nga ana njerëzore, dhe kjo është e vërtet në thelb, në lidhje me jetën e njeriu, është sklavi mëkatit. Dhe kjo është sklavëria e vërtetë, dhe jo sklavëria e pushtetit. Dakor, thjesht të bëjmë një ndarje. Nuk po them që nuk është e vërtetë sklavëria e pushtetit, jemi të qartë, por sklavëria e vërtetë është sklavëria e mëkatit. Është ajo sklavëri e cila ka një dënim të përjetshëm. Vetëm Krishti mund t'i çliroronte njerëzit nga kjo sklavëri. Edhe ai vdiq në kryq, i vetmi që mund ta bënte. Dha jetën e tij në kryq, derdhi gjakun e tij, që njerëzit të çliroheshin nga sklavëria e mëkatit. Edhe ne nuk jemi më sklever të mëkatit, por jemi, po doni t'ju pëlqej fjala, po doni jo, jemi sklever të Krishtit. Jemi shërbëtor të Krishtit. Sepse ai na bleu me një çmim. Letër e parë Korintasve 6. A nuk e dini që trupi juaj është tempulli i Frymës së Shenjtë që banon në ju? Ai na bleu. Vargu 19, vargu 20 e parë Korintasve 6. Na ka blerë me një çmim. Për lëvdojnë pra në trupin tuaj, në frymën tuaj që i përkasin Perëndis. I përkasin Perëndis.
Na ka bler me një çmim. Edhe ai nësë liroj nga sklavëria e vërtet, por vinë rea ju që pali thotu dhe është vërtet shumë e bukur për ta vënë re me vëmendje, thuhet, ju shërbëtor bindur një çdo gjë zotrinve tuaj, thotë, si pas mishit. Si pas mishit. Do të thotë që pushtetit tyre mbaron në ato gjërat fizike të kësaj toke, sa i takojnë trupit. Zotrinës në këtë botë, ata për cilët ju punoni, dhe kur t'jeni në punë, janë si pas mishit. Ata nuk janë zotrues të shpirtit tuaj dhe të frymës tuaj. A nuk kanë pushtet mbi shpirtin edhe frymën tuaj. Ma dje thotë pali, e disi shpuna duke druajtur Perëndin. Kush është Zoti vërtet? Është Zotëria apo Zoti? E ne duhet ta kuptojmë gjë të tillë dhe zërmotra. Kush është Zoti i vërtet? Nuk mund të shërbejmë dy zotrinjve një herësh, ëh? Çfarë dua të them me këtë gjë? Dhe ky është ekuilibri dhe kjo është shumë e rëndësishme për ta kuptuar. Do të thotë që mos e merrni shefin tuaj të punës me vete në biseda jashtë kohës punës. Mos e merrni me të me vete në pushime, nuk po them fizikisht, ëh, po them që ta keni mendjen tek ato gjëra, mos e merrni me vete në krevat kur flini. Dakor, do t'ju prishet gjumi, apo nuk e di se çfarë. Lëreni ato aty ku është, sepse juve i takoni 24 orë në ditë, vetëm Zotit të vërtet. A i na bleu me një çmim. Zotrinjt janë si pas mishit, edhe ata nuk kanë pushtet mbi frymën dhe mbi shpirtin tonë. Ne i takojmë Zotit. A i ka pushtet mbi shpirtin dhe mbi frymën tonë. Ne ati i shërbim. Ndaj ati kemi frikë. Zotë ju në është Perëndia, i gjallë dhe i vërtet. Shefi punës, janë zotërinë si pas mishit, thuhet, në Bibël. Punëdhënësit nga ana tjetër duhet të trajtojnë me respekt punëmarrësit. Zotërinë jepuni shërbëtorëve ç'është drejt sa u takon dhe duke ditur se edhe ju keni një Zot në qiell. Me fjalë tjera, mos i sklavroni punëdhënësit. Kini kujdes. Shumë e rëndësishme. Edhe ne vëllezër motra kur jemi në punë apo jemi një profesion caktuar që dikush tjetër na drejton, na menaxhon, jemi punësuar nga ai, nuk duhet të sklavërohemi për atyre njerëzve, sepse përndryshe nuk do t'i shërbejmë dot Perëndis. Në qoftë se 24 orë në ditë bëjmë vetëm atë punë që shefi i kësaj bote, po them, punëdhënësi, na kërkon, edhe drejton jetën tonë, nuk duhet jetë kështu. Na sklavëron. Ju thash, një njeri nuk mund të shërbej dot dy zotrinjve. Jemi dakord? Po cili është ekuilibri dhe atë duat them tani. Edhe kjo është shumë e rëndësishme, sepse puna jonë, vlezër motra, nuk është ndërprerje e shërbimit ndaj Zotit. Nuk është ndërprerje e shërbimit ndaj Zotit. Por është pjesë e shërbimit ndaj Zotit. Shumë e rëndësishme. Do t'i lexojmë vargjet më pas. Sepse ne themi që po mirë, po unë jam në një punë laike dhe nuk po i shërbej Zotit aty. Në fakt po. Në fakt po. Ja do ta shohim se si është e vërtet kjo gjë, po janë këto tre fusha praktike të jetës që Satani zgjedh për t'i sulmuar bitë e Perëndis që t'i bëj ata të dështojnë. Ai do që të ndaj burin dhe gruan. Ai do që të sulmoj dhe të armisoj prindrit me fëmijët, a i do që t'i bëj njerëzit të pak naqër në punë, edhe i sulmon, që gjërat të mos shkojnë si shduhet, dhe pikërisht dëshmia në këto marrëdhënie jetësore të mos jetë ajo që duhet. A i e bën një gjëtë dhe ja del me sukses shpesherë midis besimtarëve. Prandaj, Biblia na e bën të qartë që vendi i duhur për një grua është në ndrejtimin e burit të saj. Vendi i duhur për një fëmijë është në drejtimin e prindërve të tij. Vendi i duhur për një punëmarrës
është në drejtimin e shefit tit punës. Vendi duhur për një besimtar është në drejtimin e Zotit. Edhe Zotit dëshiron për kushtim nga jeta. Në kjo shumë interesante në këtë pasaj dhe pikrish në vargu 23 pali thot, dhe çdo gjë që të bëni, bëjeni prej shpirtit, si për Zotin dhe jo për njerëzit. Wow! Ndryshe nga jo qëfar shojmë në botë sot, po kur bëjmë diçka duhet jetë me shpirt, duhet jetë me gjithë zemër, qëfar do të thot kjo? Që ne nuk duhet i anashkalojmë për gjithësit që kemi. Në qovë se jeni në një vënd pune, mos i anashkalo për gjithësit që ke. Në qovë se jeni anashkalon për gjithësit, ta dish që kjo gjithësjel vetë kënajësi për momentin, por më pas do të cilë angari edhe barë edhe probleme për jetën tënde. Provoja. Në mos nuk e ke provuar deri tani, por problemi që ne kemi si besimtar, ne që jemi besimtar të shpëtuar, me gjakun e Krishtit, problemi që kemi ne shpeshherë që ndajmë jetën fizike nga jeta shpirtërore apo frymërore, ne bëjmë një ndarje. Por në fakt nuk është ndarë jeta fizike nga jo frymërore. Shikoni me vëmendje, prandaj Pali thot në vargu 22 dhe vargu 23 thot ju shërbëtor binduni në çdo gjë zotrinjve tuaj sipas mishit, duke u shërbyer jo përpara syve, si ata që duan të pëlqejnë njerëzve, por me thjeshtësinë e zemrës thot, duke druajtur Perëndin. Dhe çdo gjë që të bëni thot, bëjeni prej shpirtit si për Zotin dhe jo për njerëzit. E dini sa të rëndësishme janë këto vargje në dëshminë e Krishterë për ne, për mua, për ty, për gjithë secilin prej nesh. Ne ja anashkalojmë përgjegjësitë. E themi, edhe në qovë se bëjmë dojnë gjë kundër shefit punës, ne mjemu se ati ja hodha. Zotë nuk ja hedhë dhëtë, po ati ja hodha. Ashtu, o? Ne jetojmë për pare Zotit. Edhe a i dojnë që të portretizoj një dëshmi të gjallë, të vërtet, reale për pare botës pashpëtuar. Dini qëfar bënin hebrejnët në kohën e profetit Malakia, ata bënin të njëtë njërë. Ata ndanin realitetin frymëror me realitetin fizik, edhe i bënin gjërat për duke, sa për sy e faqe. Vinëre, për shëmbu, kur ofroni një flim, një kafsh të verbër, a nuk është keqë tot? Kur ofroni një kafsh të qalë ose të sëmur, nuk është keqë? Pareqite pra, të qeveritari ju, a do t'jeti knaqo për i teje? Thot Zoti, a do t'jeti knaqo për i teje? Pare qite, jepi ati një kafsht të tjilë. Nuk do të knaqet. Do të të pranoj me knajsi? Thotë Zotë i ushtrive, ju thoni gjithashtu, asa u lodhëm dhe trajtoni me përçmim. Thotë Zotë i ushtrive, kështu ju silni kafsht të vjedhura, të qala ose të cëmura, kjo është oferta që silni. Për përfitimin tuaj. Të ishë një qafe ato që s'ju pëlqejnë. Sa për s'ju e faqe? Se do t'ju shikoj prifti, ja? Se si e sollot ju atë flimin, atë kafshën, është e gjymtuar. Hajde se. Sa për s'ju e faqe? Zoti ka urdhërime në lidhje me flimet në Bibel. Edhe a i shikonë. A nuk e dim ne që Zoti i shikon veprat që ne bëjmë? Jo për sy e faqe. Nuk do të nisni zjarr kot mbi altarin tim, thot. Nuk kam asnjë kënaqësi me ju, thot Zoti, ju shtive as që pëlqej çfarë do oferte nga duart tuaja. Sepse bëni për përfitimin tuaj, sa për sy e faqe. Kjo është e vërtetë. A tha po i ofronin Zotit gjërat e pavlera. Të jetës së tyre. Sa rënd. Në qovë se një besimtar arin në një gjëndit të tjilë. Zoti shikon çdo gjë. Zoti shikon se si sillemi ne në punë, si sillemi ne në familje, si sillemi ne në kishë, apo dhe me ofertat, ofrimet që japim Zotit. Gjërat që nuk na hyrë në punë.
Në qovë se nga del koha, atëre do t'i shërbem Zotit, po më doli koha, të shikoj, se kam gjëra tjera më të rëndësishme. Që ose dikush nga kisha ka nevoj për një këshill, apo që unë ta dishepullizoj, apo që të bëj shërbimin e Zotit, apo kam gjëra tjera të rëndësishme. Edhe nuk i apë jetën time si një fli përëndis që a i ta përdorë. Po po më doli koha. Në rase sa i takon punës, në rase nuk bëni punën duke u përpjekur për të dhënë maksimumin. Për punëdhënësin punën tuaj. Për atë për të bërë atë për cilën pagueni, vinere me vëmendje. Për të bërë atë gjë për të cilën pagueni. Në qoftë se nuk e bëni këtë gjë për të dhënë maksimumin, atëherë ju po bëni që të shahet dëshmia e Krishtit. Këtë po thot Pali. Ne jemi përfaqësuesit e tij, dhe megjithëse shefi i punës ndonjëherë nuk funksionon mirë, dhe kjo është një vërtet. Por ne në fakt nuk i shërbejmë atij. Kujt i shërbejmë? Zotit. Vinë re qëndrimin për cilin Pali po flet. Shefi i punës nuk funksionon mirë, shpeshherë. Edhe në fund fundit ne punojmë për Zotin. Prandaj Pali thot, çdo gjë që të bëni, bëjeni prej shpirtit si për Zotin. Dhe jo për njerëzit. Do thonë ju po shiko, shefi nuk po më shef në atë moment, nuk po më shikon. E pra, kjo është. Se ne i bëjmë gjërat për duke që t'i pëlqejmë atij, po provojini t'i bëni për para Zotit gjërat. Edhe lëreni Zotin të veproj. Sepse ai shefi do të marrë vesh diçka tjetër, më të mirë për ty më vonë. Provo që t'i bësh gjërat si për para Zotit. Edhe kur shefi nuk të shikon, kjo është ai që po thot Pali. E di si është puna, vlezër motra, shpeshherë ne habitem dhe themi, o Zot, po nuk po më jep fryt, nuk e di se çfarë po ndodh në punën time, në jetën time, në familjen time, e pra. Prandaj ky mesazh është kaq i rëndësishëm sot. Si është dëshmia e jetës tonë? Si është? Prandaj nuk ka njerëz që janë të interesuar për të dëgjuar atë që keni për të thënë për Krishtin. Reklama e vërtet, vlezër motra, nuk është me gjerdane, me kryqe, me logo, me bluza, lavdi Zotit për ato, nëse dikujt i pëlqen që ti mbaje ti veshë, ti vërë, të bëj çfarë dëdoj. Por dëshmia e jetës, dëshmia e gjallë e jetës është përmes marrëdhënieve efektive të shëndosha. Edhe të gjitha këto, unë e them edhe njëherë, ky është thelbi i mesazhit për sot. Bazohen tek një nënshtrim i jetës tonë te Krishti. Bazohen tek një marrëdhënie e gjallë, vitale, e përditshme me Zotin ton Jezu Krisht, i cili na bleu me gjakun e tij. Amen. Sa e rëndësishme që është kjo. Sa e rëndësishme që është kjo. Kjo është reklama e vërtet për Krishtin, nëse e quani një reklam. Është më shumë se sa kaq, në fakt. Edhe puna është pjesë vitale e shërbimit. Edhe puna laike që bëjmë. Pjesë vitale e shërbimit nuk është ndërprerje e shërbimit ndaj Zotit. Se dikush thotë, po mirë, jam në punë, atëherë s'mund të shërbej Zotit. I shërben Zotit në punë. Patjetër që i shërben Zotit. Ai do të bëjë të frytshëm ty. Patjetër që i shërben Zotit. Prandaj Zoti ka ndërtuar marrëdhëniet që ne të bëhemi pjesë integrale e jetës midis njerëzve. Që ata të shikojnë se si Zoti është në të vërtetë, se kush është Jezu Krishti. Ne shfaqim Krishtin në çdo marrëdhënie që kemi në këtë botë. Prandaj themi ne, po ne smeremi vesh brenda familjes, nuk merret vesh burri me gruan, nuk merren vesh fëmijët me prindrit, nuk merremi vesh me njëri tjetrin në familjen e Perëndis. Po pra, ky është një problem i madh. Për shkak sepse jeta jo nuk është totalisht e nënshtruar ndaj Krishtit. Prandaj konteksti i Kolosianëve 3, para se Pali të flasë për këto marrëdhënie, është Zoti të mbretërojë në jetën tuaj. Ai të drejtojë jetën tuaj.
ka gëzim në jetën. E dini çfarë halle probleme, mërzitje, trishtime, siç folëm javën që kaloi, jemi të mërzitur ndonjëherë, në ankthe, jemi të shqetësuar në lidhje me kushtet, realitetin ku gjendemi dhe kjo është një vërtetë e madhe, nuk diskutohet. Po janë këto vendime që ne marrim, paqja e Perëndis të mbretërojë në zemrat tonë. Që fjala e Krishtit të banojë në me plot begatinë e saj. Që jeta jonë të përshkohet nga lavdërimi ndaj Zotit, e dini, jeta jonë do të jetë ndryshe. E do të ketë gëzim, sepse provat e mundimet e kësaj jete nuk do të na bëjnë përshtypje, sepse ne kemi një motiv tjetër. Ne kërkojmë ato gjëra që janë lart, ne kemi ndërmend ato gjëra që janë lart. Edhe çdo gjë është kalimtare, Zoti na jep gëzim dhe na jep qëllim përse jetojmë. Letë mos e shuajmë zjarin e Zotit, jemi në laudice, letë mos jemi as të vagët, më falni, as të ftohtë, më falni, letë mos jemi të vagët, po të jemi, sepse jemi, faktikisht, jemi të vagët, nuk jemi as të ftohtë, as të nxehtë. Besoj më kuptoni çfarë po them. Apo japim në maksimumin për Zotin, në jetën tonë. Apo bëjmë përpjekje për të dhënë maksimumin dhe së fundi, do ta mbyllim me këtë. Zoti dëshiron besnikëri nga jeta jonë. Vargu 24 dhe 25, do duke ditur se nga Zotit do të merë një shpërblimin e trashgjimis, sepse ju i shërbeni Zotit Krisht. E dini që farë thot, pali këtu, ju vërtet punoni për të marë një rogë në fund, apo ju jeni në punë, sepse keni një punë dhënës, ata që janë punë, e kam fjallën. Por Zotit është aji që do të firmosë pagën tuaj të fundit. Ta them dhe njërë, Zoti është Zotëria i vërtet. Edhe ai do të firmos borderon pagën tënde të fundit. E lexojmë? Duke ditur se nga Zoti do të merë një shpërblimin e trashgjimis. Sepse ju shërbeni Zotit Krisht, jo shefit punës, për shembull. Ju shërbeni Zotit Krisht, por ai që punon padrejtisht, do të marë shpagimin për gjërat padrejta që ka bërë, dhe nuk do të ketë ansi. Edhe besnikria jonë do të përcaktoj shpërblimin, vinë re si fletë pali këtu për jetën e një besimtari, thot vetë fryma i dëshmon frymës tonë, tek Romakët 8, që jemi bi të Perëndis, dhe nëse jemi bi, jemi të trashgjimtar, si trashgjimtar të Perëndis, ashtu edhe bashkë trashgjimtar të Krishtit, nëse vuajmë bashkë me të, që edhe të përlëvdojmë i bashkë, sepse unë mendoj, thot pali, se vuajtet e kohës të tanishme, nuk vlen as pak të krahasohen me lavdin që do të zbulohet në ne. I besojmë këto vargje? Madje, pali thot, ti nuk je më sklav, por birë. Je birë. Dhe në qovë se je birë, je dhe trashgjimtari Perëndis për mes Krishtit. Dakord, por tek Malakia në thuhet që edhe një birë i shërben atit të ti. Kjo është shumë e rëndësishme. Mund të merë një shëmbulltyrën e talentave, për shumë të kungjili si pas Lukës, edhe shikoni se si i shpërblen Zoti, ata që i shërben ati. Por ne kemi një status tjetër. Jemi bitë Perëndis. Jemi bitë Perëndis. Trashgjimia jonë do të përcaktoj lumturinë. Tani kjo mund duket si një term i vështirë, kur e lexojmë në pamje të parë. Por e dini që do të ketë lot në qell? Do të ketë qara në qell. Po të kemi parasysh historinë njeriut në botë që nga krijimi, këtu është ardhja e Krishtit, kjo është situata ku gjendemi ne, presim ardhjën e ti, pastaj është periudha 1000 vjeçare, këtu është gjykimi fronit të madh të bardhë, edhe këtu kalojmë në përjetësi. Në qoftë se do të bëjmë një prerje të kësaj pjese këtu, do të apareqisim në grafik më të zmadhuar
kemi ardhjën e Krishtit, marrje kishës, këtë presim që të ndodhë, darë Zotin ndodhë shpejt, sa më shpejt të ndodhë. Pastaj do tjetë një periudhë mundimesh, pastaj do tjetë periudha 1000 vjeçare, këtu do tjetë ardhja e dytë e Krishtit, që do të vendosë mbretërinë e tij fizikisht, ai do të ulet në fron, në Jeruzalem, për të mbretëruar për 1000 vjet. Më pas këtu, do të zhvillohen ngjarjet që përshkruhen tek zbulesa kapitulli 20. Edhe këtu, qielli, toka, do të zhduket, do tjetë tokë e re, qielli ri, do tjetë gjykimi i fronit të madh të bardhë, kur gjithë jo besimtarët do të dalin, do të gjykohen për para Perëndisë, do të marrin dënimin e tyre. Do të shpallet dënimi për ta. Edhe kjo do të jetë e dhimbshme. Po vini re, ne presim marrjen e kishës. Zoti do të thras se cilin prej nesh aty lart. Mezi presim është një ditë e bekuar. Amen? Zoti do të marrë kishën e ti. Por, vini re, ndërkohë që në botë do të zhvillohet periudha e mundimit, lartë në qiell do tjetë gjykimi i besimtarve. Ne të gjithë se cili për nesh do të dalë për para selis si gjykatës Krishtit, thot pali. E do të gjykohemi për vepra tona pas shpëtimit. Edhe këtu, do të ketë lot. Do të ketë lot këtu. Po lotët nuk do të mbarojnë, sepse do të ketë lot edhe këtu. Te zbulesa 21 do t'ja shpjegoj. Gjatë kohës i gjykimit të fronit të madh të bardhë, edhe këtu pastaj Zoti do t'i fshijë përfundimisht lotët. Nga sytë e atyre që i besojnë ati. Do të ketë lotë këtu. Zoti do të i fshi përfundimisht këtu, do të shpegoj si ndodhë. Zbulesa 7, ja ku kemi, dhe zbulesa 21, vënire me vëmëndje, që kemi i fronit të madhë të bardhë. Sepse qengji që është në mes të fronit do t'i kulos dhe do t'i pri tek burimet e gjallat ujrave dhe Perëndia do të fshi çdo lot nga sytë e tyre. Zoti do të fshi çdo lot nga sytë e tyre, po ai do t'i fshi përfundimisht lotët tek zbulesa 21, vargu 1 deri në 4, thotë dhe pash një qiell të ri dhe një dhe të ri, sepse qielli i parë dhe dhëu i parë shkuan. Jemi këtu, ha? Jemi të qartë? Thjesht për të parë grafikun. Qielli i parë dhe dhëu i parë shkuan dhe deti nuk është më. Dhe unë Gjoni pash qytetin e shenjtë, Jeruzalemin e ri, që zbriste nga Perëndia prej qiellit, që ishte bërë gati si nuse stolisur për burrin e saj. Vini re, dhe dëgjova një zë të madh prej qiellit që thoshte: ja tabernakulli Perëndis dhe njerëzit, dhe ai do të banoj me ta, dhe ata do të jenë populli i tij, dhe vetë Perëndia do të jetë bashkë me ta, Perëndia e tyre, vargu 4 thotë, dhe Perëndia do të fshi çdo lot nga sytë e tyre. Dhe vdekja nuk do të jetë më as breng, as britm, as dhimbje nuk do të jetë më, sepse të parat shkuan. Ndërkohë që vendgjykimi i Krishtit do të jetë për besimtarët, pikërisht pasi merret kisha. Ne do të derdhim lot për shkak të shumë shpërblimeve të humbura. Për shkak sepse mund të kishim disa kurora të cilat mund të kishim fituar. Dhe nuk kishim bërë, do donim të kishim bërë disa gjëra më shumë për Zotin. Edhe që nuk i kemi bërë. Po marë momentin që pëse do t'jemi aty tani. E do t'na vikeq që mund të bënim disa gjëra edhe nuk i kemi bërë. Dhe do t'ket lot gjithashtu këtu.
Kur të shikojmë njerëzit tanë të dashur, disa prej tyre, të afërm, familjar, shterën të them këtë po është e vërtet, njerëz të cilët do të donim që të kishim bërë më të mirën për ta, të kishim dëshmuar për Krishtin, me të gjitha mënyrat. Që do të largohen nga prezenca e Perëndis në një dënim të përjetshëm, në një liçen të zjartë. Lot, edhe dhimbje dhe vajtim do të ketë. Lotët nuk do të fshihen përfundimisht deri pas gjykimit të fronit të madh të bardhë. Morali dhe mësimi që mësojmë është ky. Le të lutemi për njerëzit, vëllezër motra. Le të lutemi për familjarët tanë, për të afërmit tanë, për njerëzit tanë në punë, kolegët tanë të punës, punë dhënësit, pse jo, prandaj jemi aty, prandaj e tregojmë këtë dëshmi. Le të lutemi për ta, sepse ka nevojë për Krishtin. Edhe le të bëjmë çfarë do gjë që është e mundur, duke përdorur çdo mjet, çdo mundësi, që ne të tregojmë atyre për Krishtin. Le ta bëjmë një gjë të tillë. Edhe le të lëmë Zotin, le t'ja lëmë në dorë Zotit, dakord? Ai do të merret me ta. Por le të bëjmë ne pjesën tonë. Le të bëjmë ne pjesën tonë. Cila është dëshmia jetës që ne kemi? Cila është dëshmia jetës që ne kemi? A është dukja? Që dukemi të mirë për pare njerëzve, po është dëshmia e gjallë e marrëdhënieve në jetë. Prandaj ky mesazh është i rëndësishëm sot. Ne jetojmë vërtet në kohë të vështira, por Zoti ende s'ka ardhur. Edhe ai do që dëshmia jonë të jetë e gjallë, dëshmia jetës. E jo përmes historive edhe fjalëve të bukura që ne mund të themi njerëzve, po përmes marrëdhënieve, vëllezër motra. Përmes marrëdhënieve. Në këtë mënyrë do t'i fitojmë njerëzit. Në këtë mënyrë do të kemi mundësi që të dëshmojmë atyre edhe gojarisht. Që të mos na vi keq pastaj. Sepse nuk kemi dëshmuar njerëzit. Sepse do t'jetë vonë një ditë. Jeta një besimtari duhet jetë reale, duhet jetë e vërtet. Kjo është reklama, nuk më pëlqen ta them këtë fjalë, por e dëgjojmë shpesh. Nuk është reklam në fakt, kjo që ne bëjmë në të vërtet, por është dëshmi e gjallë e jetës. Është e vërtet. Reklamat në njerë janë të fryra dhe ne e dim që i bëjnë njerëzit të blendit, që nuk po shesim do njërë. Krishti nuk është pronë, a i rëzot i jetës. Leta shpallim ata, ashtu se që a i është. Me gjithë jetën tonë. Në martesë, në familje, në punë, në shkollë, se këto parime zbatohen dhe për ju që jeni në shkollë, për fëmijët, për gjithë. Le të marrë Zoti lavdi nga jeta jonë. Le të marrë Zoti lavdi nga jeta jonë. Mesazhi i Biblës është i qartë. Le të japim Zotit lavdi. Kjo është dëshmia e jetës. Për burrat, për gratë, për fëmijët, për punëdhënësin, punëmarrësin, për ata që janë në shkollë, pavarësisht nga statusi social, pavarësisht nga raca, kombi, çfarë do që të jetë. Kjo është dëshmia e jetës. Le të jemi në vendin e duhur kur Zoti të vijë. Le të ulim kokën gjithë. Pyetja që kam është
si është marrëdhënia jonë me Zotin. Si është marrëdhënia jonë me Zotin? A është e vërtetë, a është e gjallë? A lexojmë Biblën çdo ditë? A kalojmë kohën në lutje me Perëndin? Cila është marrëdhënia që kemi? Si është marrëdhënia me Zotin? Si është dëshmia jonë në familje? Për ju që jeni gra, a merr lavdi Zoti nga jeta juaj? Për ju burra, a merr lavdi Zoti nga jeta juaj në martesë, në familje? Për ju që jeni fëmijë dhe të rinj, a merr Zoti lavdi nga jeta juaj në bindje? A tregoni ju dëshminë e Krishtit në jetën tuaj? Për ju që jeni në shkollë apo kudo, në punë, a merr Zoti lavdi nga jeta juaj? Cila është dëshmia që ju tregoni të tjerëve? Mund të kesh fitore me Krishtin nëse i zbaton këto parime të këtij libri të mrekullueshëm. Sepse ky libër është i vërtetë. Do të zgjidhet çdo situatë problematike në marrëdhëniet që keni. Le të jemi ne dëshmia e gjallë e jetës për Krishtin që njerëzit të shpëtojnë. Jo thjesht me një fletushk, vëllezër motra. Lavdi Zotit për fletushkat, por le të jetë dëshmia e gjallë e vërtet, edhe me gojë pastaj, jo vetëm me jetë, po me gojë, të tregojmë atyre pse jemi kështu. Çfarë ka bërë Krishti për ne? A ju dëshmoni njerëzve që Zoti ju ka vënë pranë? Edhe pyetja mbi pyetjet sot, në qoftë se jeni këtu sot për të parë, a e njihni personalisht Jezu Krishtin si Zotin dhe Shpëtimtarin e jetës tuaj? Në qoftë se jo, ne dëshirojmë t'ju japim një mundësi sot. Në qoftë se je këtu sot e do të thuash që unë dua ti besoj Jezu Krishtin si Zotin dhe Shpëtimtarin tim personal. Ti që e ulur aty, thjesht ngrije dorën edhe ule përsëri. Është dikush që do thotë unë dua ti besoj Jezu Krishtin si Zot dhe Shpëtimtar. Për ne të tjerët, apo merë Zoti lavdi nga jeta jo. Në qovë se Zotit ka folur sot, në lidhjen me marrëdhëniet, a mund të marrësh pak kohë në heshtje, të rrëfesh zemrën tënde për para Zotit, edhe merë vendimin e dur, si pas asaj që i pëlqen ati, a duam të bijem dakord me Zotin, le të nështrojmë jetën tonë, plotësisht ati, le të kalujem pak kohë në heshtje. O, atë dashur, falemderit për fjallën të ndë, falemderit Zotë që ti na shikon me sytë e përjetësis. Ne, Zotë, jemi mëkatarë, na ke shpëtuar, na ke rilindur, na ke dhenë një jetë e re, Zotë, që tjetojmë me ty, edhe në këto momente në cilat gjëndemi, Zotë, në këto situatat vështira, në lidhje me jetën, me punën, me realitetin ku gjëndemi. Zotë, për në ty ka fitore, në qëfar do dojë gjëndje. Falemderit për ata shërbëtor dhe sklever, në kohën e perëndorisë romake, kur pali po u shkruan të këto gjyra, që ata mund të jetonin të plot edhe të kishin fitore në ty, Zot, pavarësisht gjëndjes në cilin ata ishin. Zot, ne dëshirojmë që ti të manifestohesh në jetën tonë, përmes dëshmis, përmes marrëdhënieve, Zot, në jetën tonë të përditshme, në martesë, në familje, në punë, me punëdhënësin, punë marsin, që ose dikush është pronar i një punë caktuar. Zot, lutemi që ti të marrësh lavdi nga këto lloj marrëdhënie. Le të jetë kjo dëshmia e gjallë e jetës tonë përpara botës pashpëtuar. Dhe t'u flasim atyre, t'u tregojmë. T'u tregojmë atyre, Zot, për Krishtin që na shpëtoi. Që derdhi gjaku në krysh për të hequr mëkatet për shkak të dashurisë. Zot, merr ti lavdi. Faleminderit që një ditë do t'i fshish lotët e syve tanë, Zot. Ne nuk duam që të ndihemi të keqardhur kur ajo kohë të vi. Por, Zot, duam të shfrytëzojmë tani mundësit
me të gjitha mënyrat, o Zot, të lutëm, na ndimo, që të tregojmë njerëzve për Zotin e vërtet, që na ka çliruar, na ka dhënë jetë. O Zot, na ndimo, edhe shpëto sa më shumë njerëz, o Zot, na përdorë ne, Zot, përdorë kishën tënde, jo vetëm këtu, po anë mban botës, që dëshmia e Krishtit përhapet, që fjala jote të rend, Zot, që shpirtrat e njerëzve të shpëtohen, o Zot. Të lutem ty me gjithë zemër, në emrin tënd, Zot Jezus. Amen. Zoti bekoftë në